është parashitur në ambientet e GKKO-s ish zëvëndës ministria e brendshme Rovena Voda, në fakt e cila vion betejën në saj gjysore, ndërsa në komunikim të drejt për drejt kam edhe kolegun Arsen Rustat për të kuptuar egzersisht se për çfarë ishte seansa e ditës sot. Arsen, mirëdita të përshëndes, çfarë ka kërkuar egzersisht gjatë ditës sot me ish zëvëndës ministria e brendshme? Në fakt, para disa muajve, gjykata e posaçme kundër krimit e korrupsione ka dënuar me 10 muaj burg ish ministrin e brendshme duke pezulluar dënimi e duke lënë atë në masën sigurisë arrest shtëpie. E afatet e masës sigurisë janë parashkruar duke kompletuar kështu dhe vendimin ish zëvendës ministri e brendshme Rovena Voda është paraqitur ditën e sotme në gjykatën e posaçme duke kërkuar shuarjen e masës së sigurisë, kërkesë e cila është pranuar dhe nga dita e sotme zëvendës Voda është e lirë edhe të dalë jashtë apartamentit e saj pa njoftuar policin, pasi quhet e zauruar dënimi dhënë nga drejtësia shqiptare në një moment ku ajo përfshin në një afer sipas pak duke marrë një shpërblim telefon celular edhe një ark pesh për ndikuar për punësimin e një të njohure nëpërmjet një avokate në administratën shtetërore. Zonja Voda gjithmonë ka kërkuar pafajësi dhe ka mohuar akuzën e SPAK, ndërsa prokuroria e posaçme është shprehur e bindur se ka pasur provat materiale duke dënuar jo vetëm zonjën Voda, por e dy të përfshira dy zonja të tjera. Gjithsesi, reporteri Zon Mundi të pyet zonjën Voda ditën e sotme teksa ajo la ambientin e gjykatës dhe është shprehur se kam humbur një betejë për gjatë këtyre muajve, një betejë të cilën ajo ka konsideruar të pa drejtë dhe akuzë të pa faktuar në prova e fakte nga prokuroria e posaçme dhe prokurori Kredian Brau, por nga ana tjetër është shprehur se vazhdon lufta për pafajësi dhe mendimin e regjisë nëse mund ndjekim sinkronizuar. Patjetër, ndjekim teksa le ambientin e gjykatës posaçme. Ndjekim së bashku. Një koment pas kaq muajsh betejë. Kam humbur një betejë, por lufta vazhdon për pafajësinë. Faleminderit. E ishte komunikim shumë i shkurtër i ish zëvendës ministres së brendshme Rovena Voda. Arsen, për të kaluar një tjetër zhvillim, struktura e posaçme antikorrupsion ka bastisur banesat e 20 ish antarëve të MEK të akuzuar se kanë vepruar në shërbim të regjimit të Iranit me veprën e rritjes jashtëligjshme spionazhi. Çfarë është kjo situatë konkretisht? Në fakt, policia, shteti dhe njësia antiterrorit për disa vitesh kanë hetim dhe monitorim disa shtetas të cilët janë paraqitur dhe kanë mbritur në Shqipëri si antarë të MEK, po prej muajsh ata janë përjashtuar nga kampi Ashraf 3 në Manz të Durrësit dhe konsiderohen persona të cilët kanë qëllime negative, por gjithashtu edhe qëllime spionazhi për regjimin e Iranit. Në fakt, reporteri Zon Kamul siguroi dhe vendimin e 3 ditëve më parë të firmosur nga gjyqtarja Leva Deda dhe me kërkesë prokurorit Vladimir Mara është vendosur kontrolli i zyrave të shoqatës Asila, e cila është marrë me qira nga shteta si Hasan Hyrani dhe dyshohet se ky është organizatori apo personi që dirigjon 20 ish antarët e MEK. Po ashtu janë kontrolluar banesa, zyra, ambiente ku këta kryen aktivitetin, por edhe automjete të marra me qira. Policia në fakt shprehet e rezervuar dhe thotë se ky operacion edhe kontrolli ende vion nëse kanë sekuestruar apo jo prova materiale të rëndësishme që mundi bëjnë ata përgjegjës për aktivitetin e spionazhit apo për dyshime në përfshirje në akte terroriste mbetet për të parë në komunikim zyrtar, por aktualisht operacioni vion sipas policisë dhe gjithçka është kryer me kërkesë të SPAK dhe me vendim miratuar nga gjykata e posaçme.